Një fjali që si pas krye e ministrit Albin Kurti umbi vlerësua, është një nga shkaqet për mos arritjen e marveshjes për organizimin e zgjedhjeve të Serbisë më 3 prill në Kosovë. Lidur me qëndrimin e bashkimit Europian, a i tha se zyrat ndërlidh se mund të lehtësojnë procesin, por nuk mund të zëvëndësojnë rolin institucional e politik të qeverive. Faktin se në letrën e paramenduar që do të dërgonte zyrtarin ndërlidhës i Beogradit aty në Prishtinë, e ku thuhet që Serbia kërkon nga Kosova, kjo gjysmëfjalie është mbivlerësuar, meqense kjo gjysmëfjalie ekziston aty vetëm me kushtin që Kosova thot po. Pra, kjo i bie sikur unë po ju pyes juve, por pyetja ime do të bëhet publike dhe do të zyrtarizohet vetëm nëse paraprakisht dihet përgjigja. Duke folur për prezencën e njerëzve nga lista e sankcioneve të SBA-s në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë së Serbisë, kryeministri Kurti tha se fotografitë nga i takim tregojnë më shumë se fjalët. Fatkeqësisht presidenti i Serbisë në njërën anë kishte Milan Radojčićin, i cili dihet që ndiqet në Kosovë nga organet që zbatojnë ligjin, dhe në anën tjetër shefin e BIA-s apo të UDBA-s, si është quajtur më herët, Bratislav Gašići. Unë nuk mendoj që për të ndërtuar marrëdhënie të mira fqinjësore e evropiane, këta dy persona, njëri në krahun e majtë e tjetrin në krahun e djathtë, japin shumë optimizëm e shpresë. Ai njoftoi se ka informacione se të premten pritet organizimi i disa protestave në komunat me shumicë serbe në Kosovë, për çka pati një kërkesë për qytetarët e komunitetit serb. Edhe nga rrethonat politike në të cilat ndodhemi, e geopolitike që janë bërë të sigurisë, protestat nuk janë rruga e duhur përpara. Zyra ime është e hapur për të gjitha ankesat, për të gjitha nevojat, për çfarë do shkelje të drejta. Kurti kërkoi funksionalizimin e zyrës ndërlidhëse serbe në objektin e Bashkimit Evropian në Prishtinë për t'u mundësuar qytetarëve me dy shtetësi votimin në zgjedhjet e Serbisë më 3 prill.